Dhe për të shkuar te kartolina e fundit që unë dëshiroj të sjell nga Sofra Kelmendi, pasi një reportazh i plot po përgatitet do të shfaqet më vonë në transmetimet kur të rinisë emisioni Pusha Shqiptar, që është një kartolinë urimi që vjen nga një këngëtare shumë e njohur nga Lezhë, Nora Andreu, një vajzë shumë simpatike, po që kishte gjithë atë dinamik bomb fare ishte. E sillim në emision në një interpretim shumë ndryshe, ku ashtu janë ul këmbgryq me të gjithë banorët që nga Kelmendi që ishin pjesë e sofrës. Ndjekemi urimin. Kënaqësi që të kemi në sofrën e Kelmendit, besoj kjo është hera ju dhe parë që vjen. Nuk e di, në Kelmend ke ardhur herë të tjera apo jo? Unë kam marrë edhe herë të tjera në Kelmend, po pikërisht në sofrën e Kelmendit është hera e parë sot. Jam shumë e kënaqur që ndodhem mes majlsorëve të mi, edhe ju falenderoj gjithëve që kanë ardhur për ne dhe që unë jam bashkë me këta këtu në sofrën e Kelmendit. Që ke udhëtuar nga Lezhë, nuk e di si është jeta artistike në Lezhë dhe angazhimet e tua për 2025. Atëherë si çdo këngëtar në fund vit kuptohet se është pak më i angazhuar se sa kohëve të tjera. Mundohem gjithmonë nga pak me kënë e pranishme, pak në për Europë, pak në Shqipëri, kështu që mundohem të jem gjithmonë. Pra si në Kelmend do bëre një përmbledhje të këngëve të cilat mund të përshtatet dhe cilat mendon se i përshtaten zonës tu, përveç se ato të tua që i qanë patjetër. Atëherë unë kam gjetur pikërisht Kelmendin dhe kam bërë një këngë vetëm për Kelmendin. Edhe për këtë arsye unë sot e kënoj me kënaqësi këngën që kam kushtuar këtij vendit kaq të bukur. Një urim për të gjithë teleshikuesit dhe jo vetëm lezhjanët, mos ai mbaj ata me hadër, por në Kelmend, kudo ku jetojnë shqiptarët, edhe jashtë kufive shqiptarë. Atëherë për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, ju uroj vit të mbar me shëndet dhe me gjitha të mirat. Falenderoj.